Lëvizja vetëvendosje nga Entja ka filluar mbledhjen e nënshkrimeve të deputetëve për një mocion të rrëzimit të qeverisë Abdulla Hotit. Kjo u bë e ditur nga shefi i grupit parlamentar të vetëvendosjes Recep Selimi. Nga sot, grupi parlamentar i Lëvizjes vetëvendosje nis mbledhjen e nënshkrimeve për procedimin e mocionit të mosbesimit ndaj qeverisë. I pyetur se a kanë mbështetjen e partive të tjera për këtë mocion, Selimi tha se shkresë u kanë dërguar partive opozitare, pa përmendur Partinë Demokratike të Kosovës. Natyrshëm, u kemi dërguar këtë subjekteve dhe deputeteve opozitarë. Po ashtu edhe shumë subjekteve tjera dhe grupe parlamentare që kanë shprehur me deklarimet e tyre të fundit, gatishmëri ose vretje, ndaj qeverisë aktuale. Ndërsa kur u pyet se a presin mbështetje nga PDK-ja dhe lista serbe, ai dha përgjigje të ndryshme. Partia Demokratike e Kosovës është subjekt opozitar në parlamentin e Kosovës. Në retorikën e tyre kemi parë që ata kanë qasje kundrejt qeverisë aktuale pra opozitare. Ne presim që thjesht ata t'i mbajnë fjalët e tyre dhe t'i realizojnë me veprime konkrete. Sa i përket grupit parlamentar të listës serbe, jo, nuk ju kemi drejtuar me shkresa s'kërkes, ata janë partnerë sot qeverisës dhe nuk e kemi vlerësuar që ne duhet t'u kërkojmë diçka tyre në përputhje me qëndrimit e tyre aktuale. Nën kryetarja e parlamentit dhe njëherë është deputetja Arbëria Nagavci e quajti qeverinë aktuale, ilegale dhe ilegjitime. Kjo qeveri është jo kushtetuese dhe jo ligjore. Në anën tjetër, kjo qeveri e ka dëshmuar tashmë që është edhe e paaft për të qeverisur vendin. Kosovës i nevojitet më shumë se asnjëherë një qeverisje e cila e dëshmoi se mund të qeveriset me duar të pastra. Vetëvendosje pati kritika edhe për menaxhimin që kjo qeveri po bën me pandeminë COVID-19. Sipas deputetëve të vetëvendosjes, vendi po shkon drejt një katastrofe humanitare. Kujtojmë që në mars të këtij viti, qeveria Kurti ishte rrëzuar me ngritjen e mocionit të mosbesimit pikërisht nga LDK-ja, partneri atëhershëm i saj, pas një serie përplasjesh me njëra tjetrën.